Duši mne koko. Duši mne koko. I'm in love you the coco. Duši mne koko so. Ja pra kishu ku sorigo. Unë bëj një mi veta që më dikin live, unë e bëj këtë gjë. Unë e sfidoj Rihanën, Rita Orën, qanë këto vipat, qanë qanë lodrën, kështë Toni Montana, shok, kështë Medi Ujshë. Një mi veta, një mi se kam qoj. Një mi veta, sot dua. Se më kapi, për të bëj edhe i bisë, edhe i bisë dua. Faleminderit Redi. Thank you. Thank you Redi. Thank you Redi. 1 minut. Ja. E dua 1000 veta që kam 100000 lekë kokainë piva. Të marr akoma tira. Kam lekë sa dushun. O, ju kam juve, juve, ju kam juve. Po ngella, unë ju kam juve, a me. A ju aksha zemën, ju aksha. Ju aksha zemën. O, e, so, të kam gjumë. Koko, Dream, Zarona, Malibu. O, e, sa bje kam unë sotër, e. O, do i dhejmë njësat me juve. Ja, ja. Koko, Malibu, të Zarona, dhe i mjes. Apa, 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 sa jam shumë lëngë. Kam dhe whisky. Whisky, whisky, whisky. Whisky, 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 whisky. Apa, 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 apa. Ha, marë ujkut, së rikut. Unë jam më ka kështë e ti tokut, që e në gjithë ta që besi bipa, unë i ka pëshoj. Qanta qenë bashkinë që përsi ujqër. U ka, ha, ku ka ujqë jam unë. I haj zemën. I haj kap zemën, kap zemën. I haj shpirtin. I shy, i shy. I haj shy zemën. I haj të shpia. I haj veshkën, veshkën. Jam pak e rebërtuar se shumë mali port kjo, që ka Peruana, më kabe i të në kokë. Më prapë unë nuk jam bëlla. Pa, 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 shumë mali port plak, la pa pjenë. Ma do që unë tënë. Shetan, shetan. Shetan, shetan. Ju aksha zemën ju që fa ndishin live, zoti rujt. Sepse, ujku të rikut është vetbetja, tregon që jo në vetbetja. Qani, qani basi bim, po qani mund të mnuzit. Unë nuk i ke studio së shdua, ani jam TikTok, së targuar në fajn nga TikTok-u, vetë për ju njërës. Të largohen pak sepse, më dhe minundu, dhe minunë se duke se kam një kriza. Dhe rekojnë, pak se. Pa, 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 qa mali, e. Të pish mali, e, Igre. Uj, ku, klyshi. Ta marrë klyshi në të. Hajë, të. Hajë. Pa, kate për relax. Kështë e klyshi ujkët, do t'i mali. E ta shërri se i blokën kjo. Ka me për natyre. Ka fut në i shok të e përqeve, shë që kamës.